të premten me një nëntor në autonomiat e Japonisë në prag të vikendit dhe finales së si vjet me të FIBA 3x3 World Tour 2019 në një ceremoni zyrtare të transmetuar në mbar botën përmes live streamit të web faqes së rrjeteve të saj sociale, FIBA ka shpalosur emrat e nga tre kombëtareve në të dyja konkurrencat meshkuj e femra, të cilat janë kualifikuar direkt për pjesëmarrje në lojrat olimpike Tokyo 2020. Sikurse kemi raportuar, basketbolli 3x3 shpallur sport olimpik në 9 qershor 2017 dhe vitin e ardhshëm në Tokyo, ky sport do ta ketë debutimin historik. Tek femrat, katër skuadrat më të mira në renditjen e FIBA 3x3, Rusia, Kina, Mongolia dhe Rumania fituan biletën për ultim direkt në Tokyo 2020. Ndërsa tek meshkuj, tri skuadra më të mira në renditjen e FIBA, Serbisë, Rusisë dhe Kinës, do t'ju bashkohet edhe kombëtarja Nikoqire e Japonisë, ku basketbolli 3x3 do të bëjë paraqitjen historike olimpike për herë të parë, nga 25 deri në 29 korrik në parkun sportiv Urban Aomi. Për ndryshe, për 4 pozita tjera do zhvillohen garat kualifikuese ndërmjet 10 kombëtareve në të dyja konkurrencat, të cilat janë caktuar sipas sistemit të vlerësimit të pikëve në FIBA 3x3 për federatat kombëtare. Renditja e federatave kombëtare në FIBA 3x3 llogaritet në bazë të top 100 lojtarëve më të mirë të atij shteti dhe aktiviteteve të cilat një federatë caktuar kombëtare basketbollit e organizon për vendin e territorit të vet. Përveç të skuadrave në të dyja konkurrencat, meshkuj dhe femra që tashmë janë kualifikuar direkt për në Tokyo, janë zbuluar edhe emrat e 20 skuadrave në të dyja gjinit që fituan të drejtën për pjesëmarrje në turnejën kualifikues olimpik i cili zhvillohet në Indi në mars të 2020-s dhe ku do të mësohen edhe tre kombëtare të së cilës konkurrencë që do të kualifikohen për olimpiadë. Krejt në fund për biletën e fundit që siguron një vend në turnejën historik olimpik 3x3 të lojrave olimpike do të jepet në turneun universal kualifikues, i cili do të përfshijë kombëtarët nga vendet e parakualifikuara, nga shtetet që nuk janë fuqi botërore të basketbollit, dhe ky turnej do të organizohet në Budapest të Hungarisë në prill të vitit 2020. Ky është një shembull tjetër i versionit të FIBA-s për 3x3 për të promovuar këtë sport edhe në shtetet më të vogla, duke përfshirë edhe Kosovën, e cila një ditë mund të kualifikohet për një garë të tillë. Për ndryshe, 3x3 është lojë interesante, urbane dhe inovative, cila ka prejardhjen nga disa format e streetballit apo basketit 3x3 në një kosh, që është luajtur për herë të parë në rrugë në shumicën e vendeve në botë përfshirë edhe Kosovën. Në udhëheqjen e FIBA, e cila e ka modernizuar dhe restrukturuar këtë sport në dekadën e fundit, loja basketit 3x3 ka mbërritur nga rrugët deri tek nivelet olimpike. Loja basketit 3x3 organizohet në përmbar botën gjatë tër vitit kalendarik përmes shumë turneve të organizuara nën ombrellën e FIBA-s dhe organizatave të shumtë të 3x3 dhe streetballit, ndërsa edhe teknesi vjet e ka festuar 20 vjetorin e lojës organizuar në formë të kampionateve shtetërore që nga viti 2000 e ka filluar Streetball Kosova apo Shoqata e Streetballit të Kosovës, e cila është antare e Federatës së Basketbollit të Kosovës nga viti 2005 dhe antare e FIBA 3x3 që nga 12 shkurti 2013, duke u bërë institucioni i pari basketbolit kosovar i pranuar nga FIBA, dy vite para edhe vetë pranimit zyrtar të FBK-s në FIBA Bota dhe FIBA Europe.